që vazhdimisht po i kërkon Bashkimi Evropian Karshi i Republikës Kosovës. E qartë. Zotë Korenica, të ndalemi edhe në një çështje tjetër që e dim që me të vërtetë ka bërë buj në gjithë opinionin, deklaratat e deputetit Lëvizjes Vetëvendosje Haki Abazi. Këto deklaratat që të kemi dëgjuar, pa hyrë në deklaratat dhe t'i elaborojmë ato sepse kanë kaluar disa ditë, mirë po, a ka që ta kemi të gjithë të qartë, a ka përçarje brenda grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, ndoshta edhe brenda Lëvizjes Vetëvendosje si tërsi? Në momentin kur deputet krijojnë kritik të, le të themi, pozitive për mbrenda grupeve parlamentare, dhe që ato diskutohen, aty krijohet një lloj hapësire e cila mundet me u marë në këndvështrim në të dyja tabore. Dikush e merë si kritik pozitive, dikush e merë si kritik negative, apo si kritik të qëdhimshme ndaj dikujt. Si shoqëni, shpesh prirëmi të kemi edhe paragjykime për rastet e caktuara. Deputeti në fjalë nuk është që ka pas, le themi, kritika ndaj udhëheqjes së grupit apo edhe ndaj miratimit të ligjeve të ndryshme tash së voni, po ka pas kritika edhe në fillim të mandatit. Edhe kritikat e tilla i ka paraqitur edhe në grupin parlamentar. Dhe natyrisht kjo është ajo që duhet mencionuar që secili deputet të shprehet lirshëm për çfarë do lloj këndvështrimi që ka për çdo çështje të caktuar që në mënyrë të hapur me i shpreh ato dhe është tani ai argumentimi apo debati fitues që argumenti me le të themi argumenti fitues e qartë me zotnu argumentin tjetër kritikues. Gjithë këtë proces është i qartë, mirë po a ka përçarje brenda vetëvendosjes apo jo? Po vetë mënyrë përçarje nuk mund të them, po ka pakënaqësi në kuptimin e vetë mos marjes përgjësive të caktume nga persona që drejtojnë forumet të caktume, duke insistu që raportet e ndryshme të mos shkojnë në acarim, kryon hapsir për me pas paknaci. Tash, në një familje të afër të ngusht, ka paknaci. Edhe mos themi që mund, nuk mundet me pas paknaci në një grup jashtëzakonisht madh parlamentar. Po, megjithatë, gjanat duan me u fol hapun, jo me u hesht, sepse nëse heshtet për problemet e caktume, ato trashen. E qartë, edhe ka pas në momentet e caktume që më shumë paknaci brenda grupet. Cilat janë temat e cilat janë që faktikisht në gjallin paknaci brenda gjithë nuk juve me, në nuk mimi i prioritizu. Ka tema prej temës varsisht prej këndvështrimit që e shenjë një deputetit caktum për rëndësin që e ka. E themi, unë në mandatin tim fokus kam zhvillimin e bujqësisë, kam fokus rritjen e ndërmarrësisë tek gratë dhe kam fokus rritjen e ndërmarrësisë tek trinjtë. Për këto tre elemente, mu më bëjnë në, le themi, përgjegjës për politikat sa më të mira që mund vinë edhe duhet të mbështesë edhe të përkraje dhe të marrë nisma ligjore që ato të shkojnë në vend. Po, me gjithë atë, nuk mundesh me i prioritizu dalimet, po ato egzistojnë për arsye se edhe është, le të themi, është e pritshme, sepse do të ishte befasuese me menun njëjtë. Edhe persona që janë në pozicion udhëheqëse duhet pranojnë edhe kritikën.